Ndryshimi drastik i motit, sinoptikanët zbulojnë kthesën e befasishme që do të marrin temperaturat. Ju tregoj çfarë na pret nga mesi i javës që vjen. Fundjava parashikohet të jetë e nxehtë me temperatura që do të shkojnë deri në 38 gradë Celsius, thonë sinoptikanët. Sipas tyre, dita e sotme do të ketë herpasere brandësira në zonat malore, ndërsa zonat e ulta dhe bregdetare do të mbizotrohen nga kthjellime. Temperatura do të rritet ndjeshëm të dielën duke shkuar në 38 gradë Celsius. Deri në 25 gusht, vendi ynë do të mbizotrohet nga një mot i nxehtë. Temperatura do të ulen pas mesjavës së ardhshme me termometrin që do të shënojë 32 gradë Celsius. Dita e sotme me paraqitje me kthjellime në zonat bregdetare dhe të ulta, vranësira do të ketë në zonat malore, në të cilat pas mesditës mund të ketë rreshje shiu në zonat verilindore dhe kryesisht në juglindje të vendit. Dita e diel paraqitet me motë të kthjellët dhe do të ketë rritje të ndjeshme të temperaturave. Maksimumi i temperaturave parashikohet jo më pak se 34-35 gradë Celsius. Ndërkohë, ditën e diel temperatura do të shkojnë 38 gradë Celsius në rrethinat e Elbasanit dhe Beratit. Kryesisht, fundjava do të jetë e kthjellët, me temperatura relativisht të larta në pjesën më të madhe të vendit tonë. Deri në 25 shkur, do të kemi një motë të kthjellët me temperatura më të larta se vlerat normale të muajit gusht. Duke filluar nga mesi javës që vjen dhe deri në fundin e muajit gusht, pritet prezencë shpeshte vranësirave, her pas here, rrebeshja fatshkurt trashiu. Gjithashtu do të kemi rënje të ndjeshme të temperaturave. Pritet që temperaturat nga 37 të shkojnë në 32 gradë Celsius.